flitet për reformën në drejtësi, një reformë e cila ne presim çdo 6 muaj thuhet do fillojnë shtator, do përfundojnë shtator, do përfundojnë janar, do përfundojnë shtator. Ç'po ndodh? KPK-ja mezi po mbahet. Ajde një antar ik një antar se Kap Vetingu. Gjykata kushtetuese inekzistente dhe në gjykatën e lartë ka mungesa theksuara. Duket sikur situata nuk është ajo që pritet. Si po ecën reforma drejtësi në opinionin tuaj? Unë sa herë kam qenë heftuar në emisionin tuaj, Mirela, e kam thënë gjithmonë që do ketë një moment shtatori, dhjetor që ngrihen institucionet e reja dhe në fakt është mbajtur jo si premtim, sepse ky është një proces tërësisht i pavarur nga qeveria. Por ministri i drejtësisë, ministri i drejtësisë në rolin e koordinatorit të gjithë proceseve për zbatimin e reformës së drejtësisë ndjek në mënyrë të vazhdueshme të gjitha proceset. Dhe për sa i përket dy këshillave që u ngritën në dhjetor, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë Prokurisë, ishte një hap shumë pozitiv, një hap drejt zbatimit të reformës dhe gjithë proceseve në vazhdim. Dhe sot ne jemi në një proces dhe në një fazë mendoj me rezultatet arritura tashmë. Jemi në procesin e zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ku Këshilli i Mbrojtjes së Drejtësi në ndryshim nga vjet, si vjet ka bërë një punë jashtëzakonisht dhe një proces jashtëzakonisht rëndësishëm, pasi ka ngritur të gjithë strukturën legislative akteve të brendshme dhe rregullatore për ndërtimin e skemës se si do të vlerësohen anëtarët e gjykatës kushtetuese, që tashmë me formulën e re është barë e Këshillit të Mbrojtjes së Drejtësi, dhe njëkohësisht për kandidatët për inspektorin e lartë drejtësisë. Dhe unë jam e bindur që me gjithë procesin, se si ka ecur deri tani, ne do të kemi të mundur zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese brenda muajit qershor 2019. Ashtu si do të kemi të zgjedhur dhe inspektorin e lartë drejtësisë si një institucion shumë i rëndësishëm për procedimin disiplinor të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Dhe duke e parë kështu me dy këshillat e ngritur tashmë, me gjykatën e kushtetuese që do të plotësohet së shpejti dhe inspektorin e lartë drejtësisë, pothuajse është plotësuar korpusi i gjithë sistemi dhe institucionet e reja të drejtësisë, arkitektura e re. Dhe unë në fakt nuk jam pesimiste, përkundrazi jam shumë optimiste që ky proces do të eci ashtu siç është menduar, shkruar dhe se si janë miratuar ligjet. Pa diskutim ka pengesa, ka shumë vështirësi, edhe procesi tranzitor, periudha tranzitore ka krijuar vështirësitë e saj. Kemi një proces shumë kompleks që është dhe procesi i Vetingut, i cili kryhet nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit. E prisnit që t'jepte Vetingu kaq shumë rrëzime? Apo prisnit dhe më shumë? Nuk mendohej që do të kishte këtë numër të lartë gjyqtarësh dhe prokurorësh që do të largoheshin nga sistemi, pavarësisht ndjeshmërisë së problematikës së korrupsionit brenda sistemit, por nuk dihej në mënyrë të qartë kalkulimi se si do të ishte pikërisht vlerat e largimit nga sistemi gjyqtarë prokurorëve dhe atyre që do të qëndronin në sistem. Por duke mbajtur në konsiderat që procesi i Vetingut është një proces shumë kompleks, ajo për cilën ne të gjithë jemi të kujdesshëm për ta parë nga jashtë, por njëkohësisht institucionet që e kryejnë atë duhet të jenë shumë të kujdesshme. Një për pjesën e ruajtjes së standardit, të një standardi në kryerjen e verifikimit dhe rivlerësimit të subjekteve të sistemit drejtësisë, dhe dy për sa i përket prioriteteve që duhet të jenë për të vazhduar procesin e Vetingut, sepse prioritet sot ne kemi anëtarët e gjykatës kushtetuese që janë brenda sistemit. Prioritet kemi kandidatët për inspektorët e lartë drejtësisë që janë brenda sistemit, me qëllim që ata të vetohen shpejt dhe më pas të ngrihen të dy institucionet. E qartë, unë e kuptoj që është një institucion i pavarur, tashmë ne flasim për SPAK-un dhe Byron Kombëtar, e themi se janë dy pika shumë të ndjeshme, nuk e di pse është hedhur në opinionin publik ideja që momentin që do ngrihet SPAK-u, vërtet atëherë do të filloj që ne të prekim drejtësinë, sepse do të ketë emra të korruptuarish etj. Etj. Që do të vendosen përpara drejtësisë. Por mendoni që ngritja e këtyre dy institucioneve shumë të rëndësishme, flas nga pikpamja populiste, qoftë edhe populiste për njerëzit, do të ketë legitimitetin e duhur kur opozita për shembull që tani e godet Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ka një konflikt interesi me kreun e ti, thot që edhe Vetingu i referohet rastit të zonjës Prela, për shembull, që pavarësisht insistimit përfaqësuesit të ambasadës amerikane kalon Vetingun të nesërme. Një kauzë e ngritur kjo nga demokratët që edhe aty ka ndërhyrje nga politika. Mendoni që do të ketë legitimitetin e duhur, qoftë SPAK-u, qoftë Byroja Kombëtare e Hetimit? Janë disa problematika në këtë që ju thatë, sepse procesi i Vetingut është një dhe ngritja e SPAK-ut është tjetra.
Për sa i përket përfshirjes politike e tjerë, nëse ka diçka që ne kemi bërë mjaft mirë, është pikërisht mos përfshirja në këtë proces, mos ndikimi në vendimarrje, sepse e iniciuan vetë si reformë në 2014-ën, që nuk ishte bërë mbas 20 e ca vjetëve, dhe sot po japim gjithë mbështetjen për zbatimin e kësaj reforme. Dhe nëse ka diçka të shenjtë që ne e mbajmë fort, është pikërisht mos ndikimi, mos ndërhyrja e politikës në këto institucione, të paktën për majorancën qeverisëse. Ajo çfarë duhet patur kujdes, dhe unë nuk merrem me procese, me emra të gjyqtarëve, prokurorëve që kanë kaluar apo nuk kanë kaluar, apo se si trajtohet mediatikisht edhe nga PD-ja apo nga opozita. Gjithmonë tentohet që dhe është tentuar në mënyrë të vazhdueshme që reforma e drejtësisë edhe të pengohet, edhe të vonohet. Dhe duke patur këtë lloj goditje të vazhdueshme, sidomos të antarëve për ta bërë më vulnerabël procesin, kjo ka dhënë një ndikim më pozitiv edhe në mbrojtjen që i kanë bërë edhe ndërkombëtarët. Ne dëgjuam para pak minutash pikërisht të ngarkuar me punë të ambasadës amerikane, zonjën Moses, e cila në mënyrë të vazhdueshme e ka përkrahur zbatimin e reformës dhe e ka mbështetur. Kemi dëgjuar ambasadorin gjermane, e cila po gjithashtu ka thënë që reforma e drejtësisë është një histori suksesi, dhe nëse sot ky sukses i reformës në drejtësi nuk do të ishte njohur, do të ishte e pamundur që dhe komisioneri Han po gjithashtu në mbledhjen që pati komisioni parlamentar për punët e jashtme të mos kishte reaguar pozitivisht për sa i përket njohjes së rezultateve të reformës në drejtësi. Ngritja e SPAK-ut dhe Byrosë Kombëtare të Hetimit janë dy institucione që do japin tjetër impuls zbatimit të reformës në drejtësi dhe forcimit të shtetit. Kur mund të arrihet? Kur mendoni? Ne presim shumë shpejt që pikërisht kandidatët të cilët kanë aplikuar pranë Këshillit Lartë Prokurorisë nëpërmjet për të emëruar prokuror të prokurorisë posaçme, të kalojnë në proces vettingu. Tashmë procesi i tyre ka filluar dhe presim vendimarrjet e para. Dhe sa po numri minimal i përcaktuar në ligj për krijimin, për numrin e prokurorëve që të krijojë SPAK-ut, do të jetë gati, atëherë SPAK-u do të jetë më njëherë i ngritur. Po ashtu dhe Byroja Kombëtare të Hetimit dhe Gjykata e Posaçme që do të merren vetëm me çështjet kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por ajo çfarë dua ta theksoj, duhet gjithmonë që politika të qëndrojë jashtë këtij procesi që është shumë i rëndësishëm, është jetik për Shqipërinë, edhe për të forcuar shtetin e së drejtës, edhe për të sjellë një ekonomi më të qëndrueshme dhe për të patur investime të huaja në mënyrë të qëndrueshme. Dhe duhet që këtë proces ta ruajmë fort që politika të mos ndërhyjë në të. Kuptoj. Do doja ndalesha në një tjetër tematik shumë të ndjeshme. Para pak kohësh në Elbasan u vra një avokat. Para pak kohësh ne pam në media një moment të zbatimit të një akti përmbarimi i cili ishte një ekzekutim çnjerëzor. Njerëz që shqelmonin dyert, një derë ku pesë njerëz mbrapa, dy burra, tre gra, nuk e di fëmijë, mbanin derën. Kemi parë në media momente ku noter kanë bërë noterira apo kanë bërë akte të tilla të cilat janë të pa përfshira fare në sistem, pra kanë bërë shkelje të mëdha. Përmenda këto tre profesione që janë profesione të lira, unë do doja të dija autoritetin që ka Ministria e Drejtësisë në lidhje me këto profesione dhe qoftë me dhomën e notarisë, qoftë me dhomën e avokatisë, qoftë me përmbarimin, dhe do të doja të dija se sa e adresoni këtë problematik që ndjehet tek finali, ndjehet tek fundori, tek qytetari, tek e fundit. Politika për pjesën e profesioneve të lira ka qenë dhe është në fokus të Ministrisë së Drejtësisë. E para njërë për shkak se është pjesë e reformës në drejtësi, dhe së fundmi janë miratuar edhe një pjesë e ligjeve të cilët kanë qenë pjesë e paketës reformës, ku përfshim ligjin për notërinë, ligjin për ndërmjetësimin, për profesionin avokatit, dhe jemi në proces diskutimi në Komision e Ligjeve për përmbarimin privat. Por, Ministria e Drejtësisë ka një rol shumë të rëndësishëm në rregullimin e këtyre profesioneve. Për hir të vërtetës, nuk dua që vetëm thjesht të them se çfarë ka ndodhur në të kaluarën, por nuk ka qenë, ka pasur disa mangësi shumë theksuara në mënyrën se si kanë qenë të organizuara këto profesione të lira.
nga Ministria e Drejtësisë, i cili është mbikëqyrësi regulatori kryesor se si funksionojnë profesionet e lira ose pushtetet e deleguara. Sepse në fund fundit notaria është një pushtet i deleguar, përmbarimi është një pushtet i deleguar, i cili kërkon kontrollin e qeverisë, kërkon një kontroll të dytë që nuk mundet të jetë thjesht një profesion i lirë i pavarur ku ofrohet shërbimi ndaj qytetarëve. Dhe në këtë reformim legislativ, të kuadrit legislativ, ndërkohë jemi në proces të një reformimi institucional, që do të thotë po forcohet edhe sektori inspektimit të Ministrinë e Drejtësisë, po meren masa dhe për përfundimin e akteve nënligjore dhe rregullimeve të brendshme, me qëllim që jo vetëm të ketë një rregullim më të mirë edhe në sisteme të cilat kanë qenë në mangësi totale në Ministrinë e Drejtësisë, edhe për RNSH-n ka pasur, regjistri notarisë shqiptare ka pasur problematika të caktuara, dhe për ato të përmbarimit ka qenë jo funksional. Kështu që përveç se faktit që po marrim edhe masat për pjesën e rregullimit dhe mbikëqyrjes së veprimtarisë që kryejnë notaria, përmbarimi apo ndërmjetësimi, gjithashtu kemi forcuar rolin mbikëqyrës, dhe jo vetëm tek notarët dhe përmbaruesit apo ndërmjetësit, por një rol mbikëqyrës edhe te vetë veprimtaria e dhomave, të cilat gjithashtu duhet ushtrojnë me përgjegjshmëri të gjithë funksionin që është dhënë nga ligji, ku jo vetëm thjesht të marrin pjesë në momentin kur jepen licencat për mënyrën për ushtrimin e veprimtarisë, por njëkohësisht të jenë një formë bashkëpunimi për rregullimin, për inspektimin dhe për ofrimin e shërbimeve të qytetarëve ashtu siç duhet. Përveç se delegimit dhe rregullator, ka penalitet për këto? Patjetër. Prandaj thash e theksova që pjesa e tretë e cila ne kemi marr, të për cilën ne kemi marr masa, është inspektimi. Duke forcuar nga një anë strukturën inspektuese në Ministrinë e Drejtësisë, por edhe duke përcaktuar dhe duke përcaktuar mirë se si do të jetë procedura e inspektimit. Kjo do të vi duke u përmirësuar. Deri tani un kam kryer një sër në Ministrinë e Drejtësisë, ne kemi kryer një sër inspektimesh, rreth 20 inspektime tek përmbaruesit privat, të cilat janë gjetur pa rregullsi ku një pjesë e tyre kanë përfunduar me heqjen e licencës së përmbaruesit privat ose pezullimit për një kohë caktuar, masa të cilat i parashikon ligji. E njëjta situatë është edhe për notarët. Ndërsa ndërmjetësit kanë qenë një profesion i cili pothuajse nuk ka funksionuar ashtu siç duhet dhe ne po e drejtojmë pikërisht fokusin ton dhe tek ato mënyra të cilat janë të ndërmjetme me qëllim që çështjet mos marrveshje të zgjidhen nëpërmjet ndërmjetësimit ose arbitrazhit në një kohë të dytë për të lehtësuar edhe proceset gjyqësore së numrit të çështjeve që shkojnë në gjykatë. Dakord, siç e thash është një tematikë shumë e ndjeshme dhe mendoj që problematika do të keni dhe duhet të ketë raste të bëhen publike dhe rastet e penaliteteve për qoftë për përmbarues që ushtrojnë dhunshëm detyrën e tyre, qoftë për noter që notarizojnë akte të pavlefshme dhe që devijojnë jetë njerëzish. Por do doja ndalesha pak tek rasti i avokatit që u vra, sepse ishte një rast i rënd. Dhoma avokatis mori përsipër dhe mori në shenjë revolte një vendim për mos të patur avokat, përveç se për masat e sigurisë, 3 ditë. Si e shihni këtë situatë, këtë marrëdhënie? Kuptoj që është një rregullator i brendshëm, ju mund të delegoni, mund të adresoni problematikë, do të jenë ata vetë që do dalin me një konkluzion apo me kërkesa, nuk e di. Por ju, si është marrëdhënia juaj me dhomën e avokatisë? Jo, është një marrëdhënie bashkëpunimi institucionale me të gjitha dhomat, si avokatia, përmbarimi, notaria, pa diskutim. Edhe unë ndoqja me shumë shqetësim ngjarjen që ndodhi dhe nuk mund dalë në konkluzione paraprake pa u kryer procesi i hetimit se cili ka qenë motivi i vrasjes së avokatit. Pa dyshim bashkohem me gjithë shqetësimin që kanë ngritur dhoma kombëtare avokatisë, sepse nëse ka një vrasje për shkak detyrës, atëherë ajo e bën të nevojshme, pikërisht dhe marrjen e masave në kuadër të mbrojtjes atyre të cilët ushtrojnë funksionet dhe detyrat e caktuara. Dhe pikërisht në këtë kuadër edhe ne si majorancë qeverisëse po ndërmarrim një iniciativë për të ripar kodin penal, me qëllim që të ashpërsohet politika penale për ato vepra kur ka goditje për persona që ushtrojnë funksione apo detyra të caktuara. Dhe këtu marrim rastin e mjekve, se nuk është vetëm avokati, marrim rastin e mjekve, avokatve, apo të gjitha tyre personave që ushtrojnë detyrat dhe funksionet të ndryshme. Do ketë ashpërsim kodin penal, si që u propozua për mjekët, që do të ketë deri në 3 vjet burg, natyrisht do të ketë edhe për këto profesione apo jo. Aktualisht goditja për shkak detyrës është me gjop deri në 3 vjet burg, por ne po shikojmë të gjitha modelet që janë në vendet e rajonit dhe në vendet europiane ku kanë
tashmë një politikë penale të konsoliduar, me qëllim që situata të tilla jo se zgjidhen gjithmonë duke shpërsuar politikën penale, por kërkohen disa masa në momente të caktuara për të dhënë rezultatet siç duhet për sa i përket një numri të caktuar veprave penale që kanë në një kohë apo një periudhë të caktuar. Dakord, duke qenë se dhe ndalem e mbyll këtu me avokatin, duke qenë se është një profesion privat, dikush që mbaron juridikun mund të bëhet avokat, por gjithsesi duhet ketë një regulator dhe kontrolor për mënyrën dhe se si ushtrohet ky profesion. Jo çdo kush mund të jetë avokat. Profesioni i avokatit është njeriu në rrugë flas. Profesioni i avokatit është një profesion i cili ndryshon në fakt nga noteri apo nga përmbarusi, sepse është një profesion i lirë që ka një vetë rregullim, është dhoma kombëtare avokatisë. Por ne kemi patur ashtu siç përmenda një bashkëpunim shumë të mirë me dhomën kombëtare të avokatisë, ku aktualisht po tentojmë të rregullojmë atë pjesë të procedurave që ka qenë e parregulluar. Dhe mënyra e inspektimit që është zhvilluar, që ka qenë si procedurë deri tani, ku dhe Ministria e Drejtësisë bën pjesë, thjesht ne kemi filluar të forcojmë masat dhe të jemi më të kujdesshëm nga ankesat që vijnë nga qytetarët për mënyrën se si ushtrohet funksioni i avokatisë, profesioni i avokatisë. Por nëse ju kujtohet edhe në ligjin, edhe në momentin kur diskutoi ligjin në parlament, u propozua që edhe një mas që pikërisht ato subjekte si gjyqtar dhe prokuror kanë që të cilët nuk kanë kaluar vetingut mos u ushtrojnë profesionin e avokatit, për cilën patëm diskutime edhe në grupe të ndryshme juristësh dhe ekspertësh, dhe për këtë arsye ne kërkuam një mendim nga Komisioni i Venecias me qëllim që të kuptojmë nëse përbën një cënim të drejtës legjitime për të ushtruar një profesion të lirë apo jo. Pra, të gjitha rregullimet, ashtu si për profesionin e avokatit, notarin dhe ndërmjetësimin janë bërë sot në ligj. Të njëjtat rregullimet po bëhen tek profesioni i përmbarimit. Dhe kontrolli si aplikohet. Absolutisht janë mbytur mekanizmat kontrollues, janë forcuar mekanizmat edhe filtrat për të hyrë dhe për të ushtruar profesionin. Nëse një noter deri dje bëi thjesht, pasi kishte mbaruar fakultetin e drejtësisë, bën tek një eksperiencë pune dhe jepi një licencë nga ministri, sot ka filtra ku jo vetëm që duhet të kalojë një testim, për para se të ndjeki trajnimin, më pas ka një trajnim një vjeçar, dhe pas asaj ka disa procese të tjera deri në licencimin apo emërtimin si... E qartë, gjithsesi duke qenë se janë profesione shumë të ndjeshme dhe siç e thash janë marrëdhënia direkte me qytetarin, aty ka problematik dhe ndoshta duhet, siç e thash, më shumë dhe penalitete, por edhe mediatizim të këtyre rasteve. Pastaj mediatizimi, sepse ka pasur raste që ne kemi dërguar në prokurori përmbarues, avokat, noter, të cilët pa diskutim kanë pasur një proces hetimor dhe një proces gjyqësor, por thjesht nuk janë mediatizuar mbas ashtu siç duhet, pavarësisht unë tentoj që çdo të mërkurë të jap të gjitha këto rastet e abuzimit detyrës apo rastet e korrupsionit në komunikatë. Është qartë, edhe media bën punën e vet përmes investigimeve të ndryshme, po dua të ndalem në një do doja një komentin tuaj në fakt për një çështje që e di që është çështje e prokurorisë, por unë do të doja një koment. Nga ju kanë dalë disa përgjime në media për zoti Saljani, ishte deputet i Partisë Demokratike, i cili provat e dhëna nga prokuroria është i pandehur në çështjen Babalia, po i dekripton, po i zbardh së bashku me ne dhe publikun. Një opinionin tuaj për gjithë këtë ngjarje. Unë në përgjithësi për raste dokumenta, përgjime, sidomos kur janë në proces hetimi apo janë pjesë dosjes hetimore, jam në përgjithësi kundra për dalë dhe për të publikuar media. Jo kundra sepse mendoj unë kështu, por në fakt një dokument, një përgjim që i përket një dosje hetimore është pjesë e saj dhe është sekret hetimor. Gjithashtu jam kundra dhe mendoj që është shumë e dëmshme edhe për ata të cilët të dëgjojnë apo për publikun kur shkëputen disa materiale, siç ka qenë rasti i Saljanit, dhe thjesht bëhen publike, dalin nga konteksti, kur në një kohë kjo është një dosje e cila, me sa di unë, ka shkuar në gjykatë. Ka qenë një proces hetimi të gjatë që ka zgjatur. Me sa dieni kam unë, janë marrë një sër prokurorësh me procesin e hetimit. Dhe përsa kohë kjo çështja ka shkuar në gjykatë, unë them që duhet jemi më të kujdesshëm për t'i lënë vendin pikërisht të shprehet drejtësia, të shprehet gjykata lidhur me procesin. Dhe nuk mendoj që pikërisht përgjimet të copëzuara, të nxjera nga konteksti, të publikuara i shërbejnë as çështjes dhe as publikut. Thjesht japin një kuriozitet duke sjell më shumë diskutime midis në studio televizive, se sa i shërben në fakt çështjes. Dhe janë shumë të dëmshme
kur mendon se si shkëputen nga konteksti. Ka konflikt ligjor zoti Saljani në publikimin e këtyre? Absolutisht në pjesë, në mënyrën se si unë mendoj, si juriste, si ministre drejtësie, po edhe vetë si person, kjo është totalisht një mënyrë e cila nuk mundet të procedohet, të procedohet duke zbardhur përgjime kur je kur ke një cilësim juridik si pandehur në në një proces penal. Ka konflikt ligjor për këtë? Duhet nuk vendos. Nuk them që ka konflikt ligjor, por kur janë pjesë të dosjes hetimore, sepse nuk di në fakt çfarë ka nxjerr, janë pjesë të dosjes hetimore që janë vazhdojnë akoma pavarësisht se dosja ka shkuar në gjykat, por është totalisht e gabuar fakti që prekim disa momente, disa prova, disa përgjime, disa kaseta, i nxjerrim ato publikisht dhe nuk kuptojmë asgjë se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, kur ajo është një dosje shumë voluminoze, i ka shkuar gjykatës dhe duhet të jemi të duruar për të pritur vendimin e gjykatës, si për Saljani dhe për gjithë çështjen në tërësi. Sensibiliteti ishte shumë i madh sepse dëgohet një person që Partia Demokratike e cilëson si me epitete të ndryshme, një person ndoshta në momentet saktuara me personalitet të lëkundur, po e quaj unë, i cili në momentet saktuara duket sikur i ka miq, drejtor policish, drejtor, etj. Është shumë e vështirë për të përcaktuar. Si u tingëllon e gjithë kjo? Jo, është shumë e vështirë për të përcaktuar kur dëgjojmë vetëm një pjesë të përgjimit. Jam e sigurt që prokurorët e çështjes, dhe është shumë mirë që kanë çuar në gjykatë. Prokurorët e çështjes, gjykata, do të merret kaq shumë me këtë çështje për të kuptuar dhe se si është konteksti i kësaj situate, i këtij përgjimi. Nxjerr pjesë nga një përgjim i plot që ne nuk dimë se çfarë ka ndodhur, sepse unë nuk kam dini për dosjen, thjesht disinformon publikun dhe sjell më shumë përshtjellim të gjërave të cilat nuk ekzistojnë. Prandaj them që duhet jemi shumë të kujdesshëm kur publikojmë përgjime të tilla, pjesore, copza, të cilat vetëm thjesht keq informojnë publikun. Dakor, ndërkohë Partia Demokratike e vazhdon situatën e përgjimeve 339-ën, 184-ën, e gjithë kjo situatë në opinionin tuaj, si është dalja e dosjeve, natyrisht që hedhin dritë në marrëdhënie të caktuara të pushtetit me vot me shitblerjen e votës që pretendohet nga Partia Demokratike, të gjitha janë pretendime të saj, por si e shikoni këtë situatë? Unë kam se një parim, për gjëra nevralgjike, jo si shitblerja e votës, për shembull. Kam një parim, jo vetëm si ministre, po edhe si juriste. Nuk mundet në mënyrë absolute që pjesë që janë, pjesë të dosjes, që është në hetim, të publikohen. Janë sekret hetimor. Është shumë e gabuar që të fillojmë të diskutojmë mbi elementa, ashtu si thash, mbi copsa që vetëm thjesht publikohen dhe nuk din kontekstin. Unë jam e sigurt që edhe mënyrën se si dalin dhe publikohen këto përgjime janë shpeshherë më shumë për të turbulluar, por në fakt nuk kanë gjë reale, bazë reale. Megjithatë, këto janë çështje që i përkasin prokurisë, hetimit. E rëndësishme është të bëhet një hetim i gjithanshëm. Dhe nëse ka element veprave penale, personat marrin, përgjegjësit marrin dënimin e durë. Por është e kotë që diskutohet mbi baza ose mbi disa elemente të cilët nuk kanë baza dhe nxirren nga konteksti. Dakor, do doja të flisja për një tjetër aktualitet politik të ditës. Zoti Damian Gjiknuri, i cili është sekretar për zgjedhjet në Partinë Socialiste, i ka bërë një ftesë opozitës që është jashtë parlamentit, jo për zgjedhjet e 30 qershorit, por për zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Edhe pa mandat e janë në tryezë, madje vendosni dhe veton. Për sa kohë materiali dhe ndryshimet që ju doni, korrigjimet në kod, ide tuaja që ndrojnë në përputhje me OSBO, dirin, ne do t'i votojmë. Ka një konflikt këtu, sepse këta njerëz janë pa mandat. Si mund të vinë këta njerëz të pa mandatuar, nga pikpamja ligjore flas, të pa mandatuar njësoj si me ata që janë mandat. Vullnet politike kuptoj që ka për të dalë nga kjo situatë, por a ka një interpretim ligjor, apo do të sajohet një instrument ligjor mjafton që ata të vinë në tryezë. Jo, si eshin këta? Pavarësisht se ato janë parti elektorale të regjistruara, kanë gjithë legitimitetin për të qenë pjesë dhe për diskutuar mbi kodin zgjedhor. Ne i kemi bërë ftesë që në fillim jo tashmë, por shumë herët kur ata nuk i kishin ndjekur, kur opozita si kishte ndjekur mandatet, për të marrë pjesë në tryeza, në komision të posaçëm të ngritur për rishikimin e kodit zgjedhor dhe për të zbatuar rekomandimet e OSBE Odirit. Nuk ka qenë ky vullnet. Dhe pavarësisht se është kërkuar herë votim elektronik, herë numërim elektronik nga opozita,
i është dhënë dhe nga Partia Socialiste e drejta që ta përfshin si një model, si një projekt pilot në disa zona, edhe në zgjedhjet vendore. Por asnjëherë nuk është dhënë konsensusi dhe nuk është ditur se çfarë kërkojnë në të vërtetë për rishikimin e kodit zgjedhor. Dhe sot, në mënyrë të vazhdueshme, Partia Socialiste nëpërmjet edhe Zotit Gjiknuri ka bërë thirrje për të ulur të gjitha palët, duke përfshirë të gjitha partitë politike, në një tryezë me qëllim që të rishikojmë kodin zgjedhor. Por pa diskutim, sot jemi 3 muaj larg zgjedhjeve vendore. Dhe është e vështirë që ndryshime të cilat kërkojnë një investim më të madh, ashtu siç mund të jetë numrimi apo votimi elektronik, të bëhet në këto zgjedhje vendore. E tha Zoti Gjiknuri këtë. Të zgjedhjet vendore me kodin e vjetër. Unë flas për kodin e ri dhe për statusin e këtyre ish deputetëve. Nuk kanë mandat. Pavarësisht mungesës mandatit, ato janë parti politike të regjistruara. Dhe kanë të gjithë të drejtën që të marrin pjesë. Nuk do shpiket në një instrument ligjor që në qoftë se ata thonë po, të thuhet që po është. Ne kemi ftuar të gjitha palët, të gjitha partitë politike, jo vetëm partitë politike, organizata ndërkombëtare, shoqërinë civile, të japin, të marrin pjesë dhe të kontribuojnë në përmirësimin e kodit zgjedhor. Që të mos kemi sa herë që ka zgjedhje të kemi ndryshime të kodit zgjedhor, por të bëjmë një kod qëndrueshëm në zbatim të gjithë standardeve dhe të Kopenhagenit dhe të rekomandimeve të OSPOD. Zonja ministre, ju keni kohë që drejtoni njësin antikorupcion, keni patur rezultatet tuajat dhe në intervjisën e fundit që kemi pasur bashk, keni folur me shifra, do doja të dija cilat janë arritjet më të fundit dhe përveç konstatimeve, delegimeve, ekspozimeve të rasteve, konkretisht çfarë ka arritur? Jo vetëm në mentalitet, por çfarë ka arritur? Ka njerëz penalizuar që kanë ushtruar korrupsion, nuk janë më në detyra? Si është rezultatja e gjithë këtij aktiviteti? Është një proces që ne e kemi filluar tashmë një vit, pothuajse. Dhe që në maj të 2018-s që Task Force Antikorrupsion është ngritur, që përbën një nga masat ose një nga drejtimet kryesore që ne po luftojmë korrupsionin, me masa represive, ka arritur rezultate shumë të mira. Nuk e them unë, e kanë thënë edhe ambasador, e kanë thënë edhe Komisioni Europian, të cilët kanë njohur rezultatet për luftën kundër korrupsionit. Janë të mjaftueshme, pa diskutim që nuk janë mjaftueshme. Themi që kemi zhdukur korrupsionin, pa tjetër që nuk e kemi zhdukur korrupsionin. Por fakti që kemi marrë në masa kaq të shumta në numër, për shembull vetëm për një vit, janë inspektuar rreth 80 institucione, ku janë marrë mbi 550 masa disiplinore. Dhe rreth 35% të këtyre masave i kanë marrë drejtuesit e lartë, ku më shumë se 35% të këtyre masave janë shkarkime nga detyra, ku 36 raste janë dërguar në prokurori, për shkak sepse ka pasur indicie se është kryer vepra penale për korrupsion apo shpërdorim detyre. Pra, janë fakte, janë emra, nuk janë thjesht të listuara, thjesht si paradë rezultatesh, por se cila është një iniciativë më vete, duke menduar që pas asaj ka pasur një sër veprimesh proceduriale, administrative, hetimore, inspektuese që janë kryer nga Task Force Antikorrupsion. Pavarësisht vështirësive që ka Task Force Antikorrupsion në vetvete. E qartë, po mendoni se ndikon kjo në planin afatgjat, se dakord, ju i kapni këta? Prandaj thash, ky është një drejtim. Po. Drejtimi tjetër ka të bëjë me qasjen parandaluse. Në gjithë botën luftohet fort për masa për qasjen parandaluse. Dhe në një bilanc që ne bëm për vitin 2018, meqense ministri i drejtësisë është koordinator i kombëtar antikorrupsion, ka rezultuar që janë forcuar inspektimet e brendshme dhe auditet e brendshme, ku kanë marrë shumë masa, kanë çuar mbi 350 punonjës të administratës publike në prokurori. Dhe përsëri, pa diskutim, kjo është e pjesa e masave forcuese. Por, është bërë një punë dhe janë marrë goxha masa lidhur me trajnimin dhe ngritjen e kapaciteteve të strukturave të brendshme, si inspektuese dhe audituese. Nga ana tjetër, kemi rritur numrin e shërbimeve që ofrohen në mënyrë elektronike. Dhe duke patur një shifër që unë arrita ta marr sot, pikërisht me qenë se isha ftuar këtu në emision me ju, 4.7 milion përdorus kanë qënë në vitin 2018 që kanë aksesuar shërbimet publike. Dhe 2.5 milion prej tyre kanë marrë dokumentat në mënyrë elektronike.
që do të thotë duke modernizuar sistemet, duke modernizuar shërbimet, duke patur vetëm one stop shop ku qytetarët marrin shërbimet, ulet dhe korrupsioni, dhe përmirësohet shërbimi që ofrojë qytetarëve dhe njëkohësisht shkurtohet koha se si marrin ata shërbimin. Për shembull, ne na rezultoi shumë e suksesshme instalimi i një sistemi të ri në zyrat e hipotekave. Fast Track-u filloi si projekt pilot në Tiranë, ku të gjithë qytetarët për 9 shërbime që ne ofruam gamën, mund të merrin këto shërbime në 24 orë. Dhe nga 1 milion shërbime që janë në të gjithë vendin, në rang vendi për një vit, 500.000 prej tyre sot ofrohen në 24 orë. Dakor, është bërë punë, po tek çështja e korrupsionit asnjëherë nuk mund të thash që nuk është e thash. Pra, un po them drejtimet dhe po e jap të qartë që është ndër prioritetet kryesore të qeverisë, prioritetet kryesore të mia si ministri i drejtësisë. Jemi duke punuar në këto dy drejtime me qëllim që të kemi rezultate më të mira. Dhe perceptimi publikut nuk mund të ndryshojë menjëherë që lufta kundër korrupsionit ja ka arritur qëllimin e tij, sepse është e vështirë ta mendojmë këtë në shtete të tjera shumë më të zhvilluara apo shtete vende anëtare të Bashkimit Evropian. Por ne po bëjmë të pamundurën që jo vetëm të marrim masa konkrete, të ndryshojë perceptimi dhe të përmirësohet edhe mënyra apo edhe investime strategjike që vinë në Shqipëri për t'i bërë ato më të qëndrueshme. Dekord, ne po flasim për antikorrupsionin, por korrupsioni galopant i qeverisë tuaj është kauza, një ndër kauzat kryesore të opozitës, sepse ajo flet edhe për lidhjet me krimin e organizuar të qeverisë tuaj. Nesër ka një protest, në datën 13 ka një tjetër protest për para kryeministrisë, një protest e cila do të fillojë në orën 18, çka do të thotë që mund të ketë një organizim të ndryshëm nga të gjitha protestat që janë bërë. Të doja që ndrimin tuaj, qoftë dhe për ditën e nesër, qoftë për protestat që do të vazhdojnë, qoftë për këtë situatë, si e shihni? Dhe në fund të fundit do të ketë zgjedhje parakoshme, do të ketë një zgjidhje, si e shihni finalen e gjithë kësaj situate? E para njerë që të akuzosh qeverinës tonë për korrupsione, galopante e tjerë, ashtu si opozita deklaron deklaratat e tyre, ku një sër shkeljesh janë evidentuar në një sër institucionesh, ku kanë qeverisur gjatë periudhës të tyre qeverisës dhe këte të regojnë shifrat faktet, nuk e themun, është vërtet absurde. Nga ana tjetër, vendimarrja politike e opozitës unë e konsideroj si një vetvrasje politike për sa i përket djegjes së mandateve. Dhe e them këtë për një arsye të vetme, sepse fakti që të protestosh është një mjet demokratik. Fakti që të ngresh zërin dhe të përfaqësosh qytetarët e tu është një detyrim i një deputeti, i cili ka marrë mandatin nga populli. Dhe kur ti këtë mandat e djeg, dhe ti djeg dhe besimin e qytetarëve, elektoratit tënd, atëherë kjo do të thotë që si shikoni finalen, besim. Ata janë jashtë sistemit, ju thënë edhe për reformën Hajde ulën protestat, mund të jenë në çdo moment dhe kanë në çdo shtet demokratik, shikojnë Francën apo institucion apo shtetet të tjera. Por kur ushtrohet dhunë, dhe bëhen deklarata për dhunë, duke dhunuar institucionet e shtetit, duke dhunuar policinë e shtetit, kjo është absolutisht e dëmshme. Dhe këtë e kanë përkrahur dhe ose më saktë kanë përkrahur qëndrimin e qeverisë dhe kanë kundërshtuar mënyrën se si kanë bërë thirrje opozita, edhe ndërkombëtarët, edhe ministrat që na kanë ndëruar me praninë e tyre në këtë periudhë në Shqipëri. Dhe unë e shikoj që jo vetëm që krijon dhe tenton të krijojë një destabilitet ky proces për sa i përket Shqipërisë, që është shumë i dëmshëm për një sër arsyesh, për shkak të çeljes së negociatave, për shkak të tërheqjes edhe të atyre të cilët kanë dorë të bëjnë pushimet e tyre, turizmin, janë ka arsye që ju thonë. Pavarësisht kësaj, ne jemi të vendosur që të ecim përpara. Zgjedhjet vendore janë shumë të rëndësishme për Partinë Socialiste. Ne po punojmë edhe për dhe po bëjmë gati për fushatën elektorale. Patjetër ne jemi po përgatitemi për zgjedhjet vendore. Do hyjmë në zgjedhje për të fituar bashkitë që kemi, po patjetër edhe më shumë se sa ato që kemi parë. Unë ju falenderoj shumë zonja ministre që ishit me ne sot në studio. Faleminderit për praninë tuaj. Isha me zonjën Etilda Gjona, ajo është ministre e drejtësisë. Ne në fakt do të ndalemi tani në një intervistë që kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka dhënë për televizionin.